Pas 7 vitesh në Arrati është arrestuar këtë të hënë në Italia autori i vrasjes së dyfisht në Elbasan në vitin 2012 bëhet fjallë për njëjarje në bujshme që të ronditi jo vetëm Elbasanin, pasi në banesën e tyre u ekzekutuan babe birë, nezirë dhe gëndjan beqiraj. Për vetë faktin se beqiraj në atë korë ruhej nga oficerët e policisë, pasi ishte në arrest shtëpje, njëjarja bëri buj në të gjithë Shqipërinë. Autori arrestuar është Etjen Cani, 28 vjeç nga Elbasani, i cili fal informacionit të siguruar është bërë mundur kapja e tij në një banesë në Rimini, ku fshihej për i vitesh. Cani ishte shpallur në kërkim pas operacionit Krasta në Elbasan, ku arrestuan 10 persona. Mbi të rëndojnë disa akuza, ndërkohë që pritet që Cani të ekstradohet drejt Shqipërisë për të përballur me akuzat e vrasjes me paramendim dhe në rrethana të tjera cilësuese. Kujtojmë që njarëja e gushtit të vitit 2012 në Elbasan ndodhi për shkak të përplasjeve me zbandave, pasi Beqira i akuzohej nga familia Qapja se kishte ekzekutuar Sokol Qapja në vitin 2005, pas kësa njarëje me zdy grupeve, nisi një luftë ashpër e cila dheri mësot ka prodhuar me djetra viktima.